sot që flasim nuk ke një kandidat që rivalizon Ramën për pozicionin e kryeministit të Republikës së Shqipërisë, por rivali kryesor vazhdon mbetet Berisha dhe ti po të shikosh skenën politike, Berisha tenton që brenda opozitës ta dominojnë në mënyrë masive politikën e brendshme të partisë dhe atë që është politika e opozitës. Do të thotë Berisha është ai që del në konferencë për shtyp, Berisha është ai që del në foltore, Berisha është ai që del në protestë. Pse? Sepse ai do të jetë i vetmi individ. Do të thotë nuk po lejon që në PD të prodhohet dhe në opozitë më të prodhohet një figurë alternative që thuash po. Ndërmjet Ramës dhe individit X, unë të zgjedh individit X në zgjedhje e ardhshme. Avokat, tani kalojmë natyrshëm te një pyetje tjetër, sepse para se shkojmë te zgjedhjet e përgjithshme të 2029-s, natyrisht kemi zgjedhjet lokale, që janë vitin tjetër. Dhe para se të shkojmë zgjedhjet lokale, sa janë shanset për të pasur një reformë territoriale administrative të re, dhe çfarë nga handikapet që kanë rezultuar deri tani mund të zgjidhë kjo reformë? Si e shihni ju këtë produktin e kësaj reforme? Unë mendoj që reforma dhe nëse ndodh, nuk do të zgjidhë asnjë nga ato që janë problemet aktuale. Për dy arsye. Arsyeja e parë është sepse po vim në një reformë zgjedhore, në një reformë territoriale jo për arsye objektive. Do të thënë jo për shkak të një analize detajuar të problemeve që ka administrata jonë vendore, marrëdhënies që administrata vendore ka me qytetarin dhe si pasojë kësaj analize përpiqemi të rregullojmë ato që janë defekte që ne gjejmë. Por kjo kërkesë për reformë territoriale vjen si pasojë një rindarje apo një rishpërndarje në pushtetit territorial, dhe dy grupimet e mëdha politike vinë me dy qëndrime diametralisht të kundërta. Në një anë Partia Socialiste do të reduktojë akoma më shumë numrin e njësive vendore, bashkive, komunave, ndërkohë që nga ana tjetër Partia Demokratike do të arrisë këtë numër. Do të thotë qëndrimet nuk bazohen mbi fakte konkrete apo mbi përvoja apo mbi pritshmëri apo mbi nevojat e qytetarëve, bazohen mbi nevoja apo mendime politike të partive në raport me atë që është procesi zgjedhor vendor. Dhe faktori i dytë është që kur ndodhi reforma territoriale, do të thonë nga 2015 deri në 2025, në 10 vjet, produkti ka qenë gjithmonë më i keq se ai që kishim. Reforma. Mos sa kemi mësuar leksionet të mësuara. Po leksionet bazohen mbi fakte. Nuk mund të vish sot dhe të thosh unë kam nevojë për një reformë territoriale, Bashkia e Tiranës duhet të jetë ndryshe nga ç'është sot, sepse ti për të arritur këtë konkluzion duhet të thuash që shërbimet që marrin qytetarët vonojnë kaq orë. Do të thënë kosto vërtetë zoti këtu kanë dalë disa evidenca që janë publike tashmë. Për shembull, fakti është që një arsye pse u bë reforma territoriale ishte të shkurtonte numrin e administratës publike ose lokale, ndërkohë që nuk kanë ndodhur të shtuar në 30.000 nga 2014. Që do të thotë produkti shërbimet nuk janë më afër qytetarëve, po janë më larg qytetarëve. Tjetra është që asnjë bashki në Shqipëri nuk arritur të përthith fondet Bashkimit Evropian. Është një faktor tjetër shumë dëmsjellës, sidomos tani kemi në prag të Bashkimit Evropian. Sigurisht. Në fund ditës nuk bëhet reforma territoriale vetëm për efekte elektorale, siç është bën në Shqipëri, bëhet për të sjellë më afër qytetarëve dhe për të arritur të bëhej. Që në këtë sens, këto leksione të përftuara nga ky proces, rritja e autonomisë, që në fakt ka ndodhur e kundërta, ulja e autonomisë lokale dhe marrja e pushtetit, konsolidimit pushtetit qendror, që na ujësjellcat e tjerë. Pra opozita ka disa karta tani që mund t'i luaj për të kërkuar më shumë shërbime për qytetarët, reduktim të administratës publike, për rrjedhojë të patronazhistëve të paguar me para publike, të kërkojë një numër që korespondon me numrin e zonave elektorale, pra për shembull është përfolur dikur që ishte diku te 100 numri i bashkive. Dhe nëse do ndajnë 100 zona zgjedhore. Kjo mund të ishte një ide që prap mund të avantazhonte jo vetëm popullin, njerëzit, shërbimet, por dhe opozitën. Të gjitha këto janë të vlefshme. Problemi është ne vim në një momentin e një reforme territoriale, e cila mund të kryhet në mënyrë të njëanshme nga shumica. Po që flasim, shumica nuk kanë nevojë për konsensusin e pakicës për ta bërë reformën territoriale. Dhe qëndrimi i shumicës në raport me reformën territoriale nuk është zmadhimi apo korrigjimi i shërbimeve ndaj qytetarëve, është zvoglimi. Do thotë, kishim 63 bashki, duam t'i zvoglojmë këto bashki në 30. Nuk duam të ulim numrin e të punësuarëve në bashki, sepse asnjë parti që kërkon që është në pushtet apo që kërkon të vinë në pushtet nuk mund të deklarojë që do uli numrin e të punësuarëve.